Që kam vërtet pa vilën. Tash na mardi pa marr sigurt kishin. Kjo ishte tentativë. Ja kishin. Tentativë. Ta kishin e mirë për po jo e suksesshme për Botano Banushi, po nuk ishte. Botano Banushi. Apo jo, po? E gjeta. Në tani kishte më shumë, kishte më si me të përdorë, më se fut më atë gjë ti më. Kurse diti më shok sa ku jeta si. Kurse diti ta kuta që ju. Si me të gjetur. Se mungonte Robin fotografi, Tano ishte Gjithë, ka hypë setrat, po që e kishë vërtetit. Jam rëndu, unë jam rëndu. E diku që e pukra, që njerëzit kujtojnë se unë di me lujtë bilardë. Po ju e një dy që pari bërë në mirti, po aqë e kishë... Po aqë pra është, aqë pra është. Tani duhet të regosh dopsi kundër kundërshtarit fort, që aji ta marri me letësi lojën, që pas taj ta fitosht ti. Tani duhet me fitu bëra qokën, ti pas dojnë se i gjyta guri tjetër, ka për mirështë. Tani, në the që ke lujtë teatrë në Amerika, apo fute bjerë duke rejtë se s'ka problem kush i provo këto. Kush merr vesh? Jo, kush merr vesh, për të marrë vesh, njerëzit ka fillu me uftillu, marrë vesh, po puna është... Dikjo, disa rena kena të gjithë gjithë jetën, që nga renat historike, kush jemi ne, kush është kombione, si kemi luftu, që nga... Sa që mu së më bërë për shtyve fare, them rena, se si rena, si të vërteta... Do më thonë, që në ndjekin e ta që mos marrë në si gjënë ato që thutin si të vërteta? Sinceriteti i mashtrusit. Sinceriteti. Sinceriteti është që në banë në gjallë. E, tani... Tani po të pysë... 4. Po përpichem që... Po përpichem... 4 në kapa, pa. Nuk e dimi fjallë, po. Po e kisha vendosë që të fuse aty. E fute, pra e fute. Aty e kisha vendosë. Aty e kisha caktu. E kisha caktu, po. Këto e bëra me kastile. Gjo, në qovë se shifni... Her pas here hije të ftyra... Si, kush ishe ti, Berti, kush ishe ti, si ishe emri, ula, qa emri kishe? Se mse kam, nuk e kjusër, a, Gimi ishe ti? Gimi Sule. Gimi shkurt apo gjatë? Gimi shkurt. Apo e kemi mi shkurt? I, ta një vaj. I, leta, edhe. Po, po, i more bilat. Aja, si ma të pejme, ma i lidhe këmët me gjeshtër mi lidhe. Tani? Ma bëtë të pytin e atë që kishe. Qa pytin, më të kam pyt për teatrin? Si së mi përgjith për teatrin, e kuto? Për teatrin qa? Për teatrin qa? A kiste perde teatri apo jo? Për qa të themë mund të tani? Në Amerika, herë e parë që shkova, shkova si si punton dërqimi. Se thash, zeni venë atë si punton dërqimi. Filove tani, një apë e thesin, pra. Po tani, të këtë punë në poshtë i mund, sajrë të plasun... Filove si punton dërqimi. Po si, duhet filove si punton dërqimi. Po punton dërqimi, ka qenë shumë mirë për ty, po mos kanë lënë gëdera, prit aty se nuk dim që punë e të t